Në kuadrin e aktiviteteve dhe festimeve për 100 vjetorin e shpalljes pavarësisë, duhet të shkruaj disa radhë apel për 101 vjetorin e pavarësisë shqiptare. Kjo sepse gjykoj se këto organizime, qartazi janë më shumë në funksion të vitit elektoral në të cilin sapo kemi hyrë, sesa në funksion të respektit për të shkuarën tonë historike deri në vitin që së shpejti do të hyjë në të 100-tin e pavarësisë. Ndërkohë që shkatërimi i monumenteve të kulturës dhe historisë është kryer në një fenomen që po gryer Shqipërinë në çdo cep të saj, askush nuk reagon për të frenuar këtë masakër. Në korë dhe me shumë pasion, të gjithë investojnë për ndërtuar monumentet e reja. Pa dalë kundër këtij kori, duhet vetëm të kërkoj nga sot dhe deri në ditën e fundit të kësaj gare politike, me bazë historinë si mjet elektoral, që ajo të përfundojë me standarde europiane. Humsi të pranojë rezultatet elektorale dhe të urojë kundërshtarin përfitore. Në fakt që të arrihet deri aty, duhet që pikë së pari të performohet një proces elektoral i standarde europiane, ku vota e qytetarit të mos devijohet dhe institucionet të jenë në më të mirën e tyre në respekt të ligjit dhe jo të maliqit. Që kjo gjë e bukur të ndodhë, duhet që çdo njëri nga ne, aty ku ka akses publik apo politik, dhe sado modestisht të kërkojë një gjë të tillë. Unë besoj se të gjithë së bashku mund t'ja dalim, të hedhim gurin e parë mirëfillje europian në historinë elektorale të zgjedhjeve shqiptare, të paktën në 101 vjetorin e pavarësisë. Së fundmi debatet për rishikimin e historisë politike shqiptare kanë mbushur faqet e gazetave dhe ekranet e televizioneve, duke u bërë kështu dhe pjesë e politikëbërjes dhe sigurisht pjesë e garës elektorale të filluar informalisht. Thënë këtë, automatikisht ne qytetare duhet kuptojmë vetë politikanët që flasin për historinë e shkuar, ndërkohë që janë duke performuar historinë e tashme, të cilën do e mësojmë brezat e ardhshëm. Për fat të keq apo të mirë, nëse do ulëm atyre një të shkuar historike më të mirë se kjo që na kanë lënë, kjo varet nga politika e sotme dhe nga instrumentet e tjerë të një shteti të tipit perëndimor, siç është ose synon të jetë ky yni. Në fakt, ndërsa e kam ndjekur debatin mbi historinë me shumë vëmendje, kam kujtuar shkrimtarin amerikan të lindur në Spanjë, George Santayana, i cili në librin e tij me 5 vëllime, Jeta e arsyeve, thotë se ata që nuk kujtojnë të shkuarën janë të detyruar ta përsërisin atë. Kjo shprehje tashmë është një filozofi globale dhe mësohet si në auditor, ashtu edhe në media. Por unë personalisht pak e kam dëgjuar apo lexuar, qofsha i gabuar, të artikuluar publikisht këtë filozofi në gjuhën tonë publike dhe veçanërisht atë politike. Ndoshta jam i gabuar, por më duket e munguar dhe në mënyrën e të menduarit dhe të veçuarit në të gjitha nivelet, jo vetëm tek politikanët tanë. Nuk kam dëgjuar asnjërin prej politikanëve tanë të prononcuar ta sjellin në vëmendje publike këtë filozofi racionale dhe të munguar në pothuajse të gjithë historinë tonë politike të shtetit. Ata padyshim e dinë që historia politike e shqiptarëve është e mbushur me keqkuptime midis vetë shqiptarëve, por nuk e thonë që edhe sot po ashtu vazhdon, për fat të keq. Unë personalisht dhe sigurisht modestisht besoj se ndërsa politika sot flet në mënyrë elektorale për politikë bërjen e periudhës së Fanolit apo Ahmet Zogut, studiosit tanë duhet thonë gjithashtu se ku më shumë me ku më pak, po me të njëjtën mënyrë vazhdon politikë bërja e Edi Ramës dhe Sali Berishës. Dhe me qenë se jemi tashmë në një vit elektoral, dhe me qenë se ashtu si Fanoli dhe Zogu e kanë shkëmbyer pushtetin me dhunë, dhe me qenë se historia elektorale e pluralizmit shqiptar nuk është për t'u komplimentuar, studiosit, gazetarët dhe qytetarët duhet të apelojnë që kjo të mos ndodhë dhe vota të vendoset në mënyrë demokratike kush do të qeverisë, sigurisht pa kundërshtime politike. Por që kjo të ndodhë në vitin e 101 të pavarësisë, duhet të fillojë kjo histori e re e shtetit shqiptar modern, me pyetjen që çdo njeri nga ne duhet i bëj vetes në mënyrë amerikane. Ç'i duhet të bëj unë që kjo gjë të ndodhë? Unë e kam nisur këtë përpjekje personale. Historia e Evropës, ku dëshirojmë të jemi pjesë integrale dhe duhet ta meritojmë këtë hap historik, ka një praktikë shumë demokratike, nga e cile duhet absolutisht të mësoj politika jonë dhe kryesisht drejtuesit tanë të gjithë pushtetshëm. Duhet të flas për institucionin e dorëheqjes politike pas një gare elektorale, si një rregull i pashkruar në demokracitë perëndimore, por që është dhe mbetet funksional kudo, duke kontribuar në mënyrë të pazëvendësueshme për rivitalizimin e atyre demokracive të zhvilluara. Në bashkëbizetimin e fundit kryeministit Sali Berisha me gazetarët dhe pas ligjëratës së tij për historinë e shkuar politike, unë pata mundësinë të drejtoja dy pyetje. Njërën në titullin e kryeministrit dhe të dytin në titullin e kryetarit Partisë Demokratike sot në pushtet. Duke i referuar relacioneve të politikës me historinë, por duke lënë më njani historinë së shkuarës dhe përqenduar te kjo histori politike që po konsumojmë si qytetari lirë i këtij vendi,
e pyeta kryeministrin tonë nëse mund të garantonte se në Shqipëri do të mundemi të realizojmë zgjedhjet e rregullta, nga ku humsi të pranoj humbjen dhe të uroj fituesin duke filluar opozitën. Përgjigjja e tij e gjatë dhe e thënë shkurt ishte se ai do të fitonte zgjedhjet, por ndërkohë që padyshim do të pranonte çdo rezultat elektoral të qytetarëve shqiptar, qoftë ai edhe vullnet negativ për të dhe partinë e tij. Ndërsa kundër pyetjes nëse në rastin hipotetik të humbjes së zgjedhjeve ai do të mbetej kryetari i Partisë Demokratike apo jo, ai u përgjigj se këtë vendim do ta merrte në kohën e duhur. Unë nuk do të lodhem sëri pyetur i Zotin Berisha për një gjë të tillë, e cila duhet të ndërtojë institucionin e dorëheqjes në historinë politike shqiptare, dhe sigurisht do të pyes edhe Zotin Edi Rama, ndaj të cilit kam më shumë rezerva. Besoj se çdo njeri prej nesh duhet të jetë kontributin e tij që në 101 vjetorin e pavarësisë shqiptarët të njohin institucionin e dorëheqjes pas një gare elektorale të humbur.